Se ju duhet të kapen pas fies kashtës, sepse ju djegin mizat, sepse janë përlyer, sepse kanë shkeru ligjet, sepse do të dalin para përgjegjësisë. Përse tjetër, me sjedhjen e tyre, Meta, Rama dhe Tahiri po i thonë drejtësisë, mbyllë çështjen, mbyllë sa më shpejt. Po i komunikojnë prokurorisë, mos u lodhni me hetime, se tashmë është marrë vendimi. Verdikti është dhënë zyrat e pushtetit, se ligji janë ata. Nuk do t'ja dalin. Partia demokratike dhe opinioni publik janë në këmbë, kjo çështje etike për demokracinë dhe shtetin shqiptar të zbardhet nga drejtësia ashtu siç është. Para kusht është dorëheqja e Ilir Metës. Nuk mund të lejojmë që Republika jonë dhe standarde demokratike të arritura deri më sot, me jo pak mund, të varrosen një herë mirë e të kthehemi në kohrat më të errëta, ku ligji nuk arrin të kreu i kuvendit. Po ai është imun, pavarësisht se akuzohet për porositjen dhe parapagesën e vrasjes së dy deputetëve. Misioni ynë është dekriminalizimi, kaos madhore jetike për të sotme dhe të ardhme, të cilën do të çojmë me çdo kusht drejt finalizimit me mbështetjen e qytetarëve shqiptar, me mbështetjen e partnerëve tanë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Edi Rama dhe Ilir Meta duhet ta dinë se dekriminalizimi nuk bëhet duke vrarë, nuk bëhet me krimin.